Kam pa musliman i ka kaplu materializmi. S'po i ka hi e kjo fe madhështore, e bukur, e pastër, e rregullt, për pak lek të shesin. Për pak lek thua është musliman apo nuk është. Sepse zbadhot dita ditës, ku është atje në punë dëgjon vetëm për lekun. Ku ulet në kafe bëjnë vetëm muhabet lekësh. Hape televizorin leku gjëja më e madhe, edhe bëhet dhe muslimani dhe muslimani e ndershme viktimë. Kurse hape Kur'anin dhe shikoje wa tuhibbun al-mal hubban jamma, tha e dashurun pafund, ajo i shkatroi paraja. Kur ti e eksagjeron, të bëv zoti miliarder, ti pa gjithë mirat e kësaj bote, i pari me pushtet qofsh në këtë botë. Mjeta jam, mjeta jam. Nuk bëjmë kompromis me besimin e imadhi Zot, miliarda me qenë këtu. Zoti e ka ndalu. Mos se kthe kokën fare. Më pak me qenë këtu, po janë halal, janë mirësi, janë rizk, janë begati për të ndërtu jetën. Mirë se vjen. Shijoje këtë islam. Shijoje se unë kam me shumë pasion nga jo që na vjen neve. Sot njerëzit thonë vuj nga ankthi, vuj nga stresi, vuj nga mërzia. Jam kapluar nga droga, s'me i danë do të alkoholit. Një streg darkë me ndoj për femrat. Femrat i është bërë obsesion të këtë një djallë që ti mbaj me para. O me jetë të këllahë, jetë allahu ma khrëgja. Tha, kush është i devotshëm, i boj unë dha i madhi Zotë rrugdarje nga çdo problem. Ti shtuk a i dhe të runa i. Por, prokupimi jonë, ju begatoft i madhi Zotë, është që ne t'jemi njerës që zbatojmë porosit e sundusit masume. Pra shtem, të që povlazim, është një njërënësie t'jash zakonqme. Kjo është thelbi islamit. Kjo është tembra akilit kuptimit islam. Tu fillon dhe mbaron islam. Që njëri u e vetëm thot, nduket se ka i Zot. S'ke thonë gjo, asë në kopër shtu ke. Nduket se është një që e ka po këtë universitet, s'ka mundësi tjetër rastisht. S'ke fillu islam. Kur se ta njohësh atë mirë, ta studiosh e ta meditosh këtë univers, të hysh në mjaltin dhe perlat e Kuranit dhe thënieve profetike, dhe të vendosësh ti i ri dhe e re në veçantë, që veset të vinë nga gjitha anët dhe pasionet që duan të të shkatrojnë, dhe të thuash që kënaqësia më e madhe dhe adrenalina më e madhe nuk është droga, nuk është vesi, por kënaqësia më e madhe, misioni im që do të vendos, kuptimi më i madh, larg mashtrimit më shumë, jam kur unë vendos dhe adrenalina ime vjen nga qenia ime për qeni devotshëm i përkushtuar dhe të zbatoj porositë të sundjusit suprem të universit i cili më nderon këtë botë në botën tjetër, duke fituar. Hipokrizia. Kjo sëmundje rrënjë thellë. Zemra e njeriut mund të jetë e mbushur me të, por prapë së prapi mund të jetë e pavëmendshme për të, për shkak të natyrës së saj të fshehur dhe delikate. Hipokrizia shpeshherë e shtyn njeriun të mendojë se po vepron drejtësisht, derisa në realitet ai po përhap çoroditje. Ajo është e dy llojeve, e madhe dhe e vogël. Hipokrizia e madhe qon në dënim të përjetshëm në thellësitë e zjarrit. Ajo së jashtmi shfaq besim në Allahun, me lekët e tij, librat e tij, të dërguarit e tij edhe ditën e fundit. Ndërsa së brendshmi është e zhveshur nga një besim i thellë, në të vërtetë duke mos besuar në të. Hipokriti nuk beson se Allahu i foli një njeriu nga mesi i njerëzve, të cilin ai e zgjodhi për të dërguar që të udhëzoj me lejen e tij dhe të paralajmëroj për dënimin e tij. Në Kur'an, Allahu ka zbritur makinacionet e hipokritve, i ka zbuluar besimet e tyre, cilësit e tyre, dhe i ka bërë të qarta qëllimet e tyre, ashtu që besimtarët të jenë të vetëdijshëm për to. Allahu e ndau njerëzimin në tre grupe. Në fillim të surës Bekare, besimtar, jo besimtar dhe hipokrit. Shpalli katër ajete mbi besimtarët, dy syresh mbi jo besimtarët dhe 13 të tjera mbi hipokritët, për shkak të tërësisë së tyre dhe dëmit dhe fatkeqësisë së madhe që ata sjellin në Islam dhe për muslimanët. Dëmi i tyre ndaj Islamit është padyshim i rëndë, për shkak se ata pretendojnë se janë musliman.
ata pretendojnë se ndihmojnë dhe mbështesin Islamin, nërsa në realitet janë armiqtë të tij. Vazhdimisht kërkojnë ta shkatërrojnë atë nga brenda, duke përhapur fshehurazi çoroditje dhe ignorancë, ashtu që i pamatur i mendon se ajo mbi të cilën është, është dituri dhe veprim i duhur. Për Allahun, sa portesat e Islamit kanë shkatërruar ata, sa kështjella kanë rrënuar, sa shtyllat e Islamit kanë shuar, sa flamujt e ngritur kanë ulur, dhe sa farat e dyshimit kanë provuar të mbjellin në mënyrë që ta zhdukin fen. Islami dhe muslimanët gjithmonë janë përballur me sprova dhe mundime prej tyre. Bal pas bale me dyshime e komplote sulmojnë hipokritët, përderisa mendojnë se po bëjnë mirë. Ah, me të vërtet, ata shkaktojnë çrregullime. Ata dëshirojnë të fikin dritën e Allahut me gojën e tyre. E Allahu përsos dritën e vet, edhe nëse e urrejnë mohuesit. Duke u dakorduar që ta braktisin shpalljen dhe të ndjekin një kurs tjetër, përveç atij të drejtuar prej saj. Ata u ndan në grupe, në çështje të fesë së tyre. Çdo grup ishte i kënaqur me atë që kishte. Të cilët i flasin njëri tjetrit fjalë të zbukuruara për t'i mashtruar. Me të vërtet, populli im po e merr këtë Kur'an si diçka të urrejtur. Karakteristikat e besimit nuk gjenden në zemrat e tyre. Karakteristikat e besimit nuk gjenden në zemrat e hipokritëve, dhe prandaj nuk i njohin ato. Ata janë të pavëmendshëm ndaj shtyllave të besimit, dhe prandaj nuk kujdesen për to. Të shuara janë dritat vezulluese të yjeve të besimit në zemrat e tyre, dhe ata fare nuk përpiqen t'i ndriçojnë ato. Errësira e mendimeve dhe besimeve të tyre ka eklipsuar diellin e besimit, prandaj ata nuk e shohin më atë. Ata nuk e pranojnë udhëzimin e Allahut, me të cilin ai i dërgoi të dërguarit e tij. Nuk i kushtojnë as pak rëndësi udhëzimit të tillë, dhe madje nuk shohin asgjë të keqe në braktisjen e tij për mendimet dhe bindjet e tyre. Ata i kanë shtrembruar tekstet e shpalljes nga statusi i tyre i vërtet. I kanë shkputur nga rëndësia dhe përcaktimi i tyre, dhe i kanë zhytur ato në errësira në interpretimeve të rreme. Kundër këtyre teksteve, ata lëshojnë dredhi pas dredhie, sikur përballen me to në të njëjtën mënyrë siç një koqir i padëshiruar takon mysafirët keqdashës e zemërlig. Të lirë nga pranimi dhe zemërgjeshësia, gjatë gjithë kohës duke detyruar veten e tij ti mirëpres ata, por prap duke mbajtur distancën. Ata u thonë këtyre teksteve: ju nuk keni rrugë dalje për të kaluar pran nesh, e nëse nuk gjejnë mundësi tjetër përveç se ti pranojnë ato, këtë e bëjnë duke thurur komplote të shumëllojshme dhe duke sajuar parime të ndryshme. Kur këto tekste gjejnë rrugë te i dyerve të tyre, ata thonë: ç'kemi të bëjmë ne me kuptimet e tyre literale? Ato nuk na japin asnjë siguri. E masa e përgjithshme në mesin e tyre thotë: na mjafton ne ajo në të cilën i gjetëm këta të fundit, pasi ata ishin më të ditur se para artësit e drejtë dhe më të vendosur e të udhëzuar në njohjen e provave dhe dëshmive. Sipas pikpamjes së tyre, rruga e të parëve tanë të mirë është rruga e thjeshtësisë, sepse ata nuk angazhoheshin me hetimin dhe parashtrimin e parimeve të retorikës, por ata thjesht u përkushtuan drejt obligimeve dhe largimit nga të ndaluarat. Prandaj, rruga e njerëzve të fundit është më e rrënjosur në dituri dhe më e mençur, ndërsa rruga e të parëve është më e madhe në ignorancë, por më e sigurt. Po shkoja në një qytet tjetër, edhe ula për një kafe. Edhe vjen kamarieri. Me respekt, zoti e begatof. Ndoshta e dëgjon, nuk e di çon si ka. Edhe ulem, vjen me respekt, selam, besimtar. Qa do merë një me radhë shu? Po nuk i këtë kështë qefër mua betë. Thash, i glasë do një në shpapun, jo dha, e zemrën e kam të kulumë, të pastë. Po tani, neve kemi për detyrë që më stalim njerëzit, se pasaj na vjen neve përgjësia, tha, zemrën të kulumë e kam. E kam pastër shumë. Thash, a bënd diçka për i badeteve, për i shtyllave, jo, tha, po për zemër vështirë, pa ishte dhe i risë, kjo
ky mentalitet ka qenë këtë vjetër, për një djalë i ri, edhe merdi keqë. Edhe, stani, po ta lesha me kaqë, haj do ikte dhe i do dhe Zotit madhë ditë gjykimit, së më thaj gjohë, më miratoj dhe së më ta leja, po me shumë edukatë, se s'duhet ketë njëri, në si përvajgjë të kësë më me edukatë, se sa i musliman dhe i musliman. Thashë, la, edhe i sekundë. Thashë, bekov Zotit për këtë zemër të pasër, që pasër nuk ta shofë. Inshallah i kemë të pasër se që thu. Thashë, i pyetje të shkur dërpare se nuk du të lejë pa punë. Thashë, këti pronarit kafes, me ardhë dhe me i thonë që çdo ditë në gjesë zemrën e kam të kullume, po punë s'jam të bo, ata jep rogën fund mujtë. Tha qarë thu, la, të punu, tha, me zorë për e marim rogën. Jo, momi të regu që e kam zemrën e pasër. Tha shtlu dhe më la. Ka kalu koha tashme, më të ngelim ke kjo. Pronari thashë një kafeje nuk t'jep rogëm që ofse t'i thua kam zemrën e pasër, po shën një si madhë suprem që ka vendos shtylla islami dhe ka vendos veprat mire që duhet i bosh, shfar pret të t'jap? Vetëm ka i ndryshim thashë, që ofse ky t'a jep rogën me zorë, a i t'i bjen me bëllëk, sa s'ke mundësi t'i përbalosh. Ky është ndryshim. Shu që duhet agjërimi, duhet namazi, duhet veprat e mire se nuk mund vazhdojmë mo, ju begatofti madhi, zot, kam zemrën e pasër, kam shpirtin e ndriçum. Zemra e pastër dhe shpirti i ndriçum përkthehet në punë, përkthehet në falje. I thash, falo vlla. Sa orë punon këtu tet, falo një orë në ditë. Agjiron se po vjen muaj i Ramazanit të bekuar. Respektoj dhe përqafoj nënë e babë. Ndërtoj një familje të shëndosh dhe nxirri fëmijët të ndriçum në jetë, këtu ke fillu duke plotësuar sebepet që i madhi Zoti të të fali edhe të të mëshirojë. Theje të keqen me një të mirë për t'i dhënë fund armiqësisë. Durimi dhe vetëpërmbajtja ndaj atyre që kanë gabuar ndaj teje apo të kanë bërë padrejtësi, i nxit ata të pendohen dhe të ndjejnë keqardhje për sjelljen e tyre të gabuar. Ndodh shpesh që duke kthyer të keqen me të mirë, kundërshtari yt të vijë tek ti kokulur, ta pranoj gabimin e të kërkojnë ndjes për sjelljen e ti jo të hishme. Jo vetëm kaq, por sjellja e mirë ndaj atij që të ka lënduar, ja zbut zemrën dhe ja largon urrejtjen ndaj teje, duke e shndërruar nga një njeri dashakeqës dhe armiqësor në mikun tënd më të afërt. Ky është kuptimi i ajeteve që i gjejmë në surën El Fusilet. Krijuesi i gjithësisë thotë në Kur'anin e tij famëlart: "Nuk është e barabartë e mira dhe e keqa. Të keqen ktheje me mirësi, se atëherë ai mes teje dhe të cilit ka armiqësi, do të bëhet si të ishte miku yt i afërt. Mirë po, këtë nuk e arrin kush, përveç atyre që janë të durueshëm, dhe nuk e arrin kush, përveç atyre që gëzojnë një mirësi të madhe." Tani njeriu në këtë botë thot filani është i madh, filani i madh, filani i madh, vetë vdiq filani, vdiq i këmë gjithë. Ku ka të madh përveç madhit sot? Po thamë filani i madh, kemi mashtru vetën, vetëm një ka të madh. Vetëm një krijoi qiellin dhe tokën. Vetëm një dërgoi pejgamber. Vetëm një zbriti librat e shenjtë. Vetëm një e ka në kontroll universin. Vetëm një është ai i cili fuqia dhe pushteti i takon vetëm atij. Vetëm një është ai i cili nuk vdes kurrë. Vetëm një është ai i cili nuk sëmuret kurrë. Vetëm një është ai i cili kohët kalojnë dhe i ngelet po i njëjti. Vetëm ai është i cili i takon gjallëria e përhershme. Ai është i pari dhe i fundit. Ai është i s'ka fillim dhe s'ka mbarim. Ai është një dhe një vetëm. Gjithë kanë nevojë për të dhe ai s'ka nevojë për askënd. As nuk ka lindur kës, nuk është i lindur dhe atij askush nuk është i barabartë. Ai është i pari dhe i fundit, pa fillim dhe pa mbarim i gjithdijshëm për çdo gjë. Ai është një dhe një vetëm, i gjalli dhe i përjeshëm, i qetë dhe toka i përkasin atij, nuk e ka pas kot as gjum, i kush mund të ndërmjetësoj tek ai pas me lejen e tij. Atij e takon e tashme dhe ardhmja nga dituria e tij dha njerëz vajsa dëshiroj. Atij nuk i vjen rënd kontrolli dhe kujdesi për qetë edhe për tokën. Ai është një dhe një vetëm, i gjalli, i përjeshëm, i gjithfuqishëm, i gjithfushtetshëm. Ai është i lartësuar, ai është bujari, ai është i butë, ai është ndëshkuesi për atë që meriton, ai është i drejtë. I takojnë emrat edhe cilësit më të mëdha të begatoft i madhi Zot.
Allahu Ekber do thotë që gjithë jemi të vegjël, vetëm Zoti i gjithësisë është më i madh. Do ta them dhe një sekret përveç kësaj. Ne si të vegjël që jemi, duhet nxjerrim veten tonë në pah. Nxjerre. Po çfarë do nxjerrësh? Do nxjerrësh veten tënde dhe për disa ditë që jeton këtë botë dhe pasaj të vdesësh. Do na nxjerrësh veten tënd si të madh në këtë botë njëri, duke filluar nga unë i pari, edhe pasaj në një ditë shikojmë të smurë që nuk ecën dot dhe do të mbajnë familjarët. Çfarë do të na tregosh? Dil në pa, çfarë do të tregosh? Je shumë i vogël. Kurse prandaj është qëllimi jon që mos të mashtrojmë njerëzit të nxjerrë njëri tjetrin si të lloj. Po le ti tregojmë njerëzve kush është i madhi i vërtet, sumdusi suprem që na krijoi. Pasrat madhi Zoti qofsh aty fal, nuk ka gjë më drejt, nuk ka gjë më të bukur, nuk ka gjë më të mirë mos i mashtrosh njerëzit me njerëzit, po ti tregosh njerëzve që vetëm një është i madhnushmi, vetëm një është i përjetshmi. Vetëm një është i takon deri dhe lavdia, vetëm atij duhet me i tregu njerëzisë, vetëm ai është. Tjerët janë shumë vegjël. Pastaj ai ka përgatitur nga urtësitë e tij, nga madhështia e tij, nga mëshira e tij, nga bujaria e tij, nga butësia e tij, që kush përpiqet ta nxjerrë atë në pa, ai pastaj atë e begaton dhe e nxjerr midis njerëzve. Kjo është Allahu Ekber. Pejgamberi alayhis salam na ka mësuar neve që çdo falje që bëjmë, çdo namaz, vazhdon namazi me Fatihan, e me sure Kur'ani, e duke i bëj Zotit respekt duke ranë në ruku, duke ashtu respektin në mahalit Zot, duke i bërë seç dhe ati, i qofshin falë, shëndjusit dhe kryusit ton dashur. Dhe vazhdon namazi si pas rekateve që i ka, në fund mbyllet me ekuacionin më madhështor që në mësoja i, Allahume Rabbena, Zotë jynë, qofshin falë, atina fi dunja haseneten, wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Imadi Zot grupi 4 pra grupi fisnik ne jep të mirat e kësaj bote edhe të mirat e botës tjetër dhe na ruaj nga zjarri i xhenemit. Pra vet profeti i mësonte veten e vet dhe shokët e vet me mësimet e të madhit Zot që na jep mirat e kësaj bote edhe të mirat i vej theksin sepse ka njerëz që mendojnë jashtë nesh. Jashtë nuk kanë dëgjuar për Islamin. Apo hasha lillat dhe gjojnë gjërët këshia për Islam. Thojnë, po u bërë besimtarë ose besimtare, duhet me elon këtë botë ma. Edhe, mund të fitosh në i gjojnë botën tjetër, po pati botë tjetër. Ne po duhet të sqarojmë që nuk është kështu. Sepse, atyre i mungon informacioni. Informacioni vërtet është, që kush është besimtar dhe besimtare ndershme dhe zbaton Islam real, bekohet në këtë botë, dhe jo inshalla po pati bot tjetër fiton se atë e ka ndaj i madhi Zot, po e fiton dhe botën tjetër. Vëllezër dhe motra, të gjitha veprat që ne kryejmë duhet të jenë të sinqerta, të jenë për hir të krijuesit të botrave. Tregohet nga Mensur Bin Amari, i cili ka thënë: e kam patur një shok me edukat të keqe, i cili pastaj u pendua dhe e shia duke bërë ibadet e duke u falur. Pas një kohe, nuk e kam parë. E më thanë se është i sëmur. Shkova tek shtëpia e tij dhe në derë doli vajza e tij, e cila më tha: "Kë po kërkon?" I thash: "Filani." Më dha leje dhe hyra. Në mes të shtëpisë ishte i shtrirë në shtrat. Fytyra ishte nxirë, syti ishin zverdhur dhe buzët ishin trashur. Unë, duke u friksuar për të, i thash: "O vëllai im, thuaj la ilahe illallah." I hapi syt, pa organin me të cilin ishte mbuluar. I thash për së dyti: "O vëlla, thuaj e shpesh fjalën la ilahe illallah." Pastaj thash për të tretën herë. I hapi syt dhe më tha: "O vëlla Mensur, kjo fjalë është larguar prej meje." Pastaj thash: "O vëllajim, po ku është ai namazi, agjerimi dhe namazi yt i natës?" E ai më tha: "Të gjitha ato nuk kanë qenë për Allahun. Pendimi im ka qenë i rrejshëm. Ato i kanë vepruar vetëm para njerëzve, që ata të thonë se unë pa agjeroj dhe pa falem. Ndërsa kur kam qenë larg tyre dhe i vetmuar, kur e kam mbyllur derën dhe kam qenë pas perdeve, kam pirë alkol dhe kam bërë mëkate para Allahut. Kam vazhduar ashtu,
derisa më ka kapluar sëmundja, e cila gati më shkatroi. E i kam thënë kësaj bie sime, më jep mushafin. E kam marrë mushafin dhe jam lutur: O Zoti im, për nder të Kuranit fisnik, nëse më shëron, unë nuk do të vazhdoj me mëkate asnjëherë. E Zoti më te i kaloi sëmundjen. E kur u shëroba, përsëri kam vazhduar avazin e vjetër, në lojra dhe dëfrime. E shejtani më bëri të harroj premtimin mes meje dhe Zotit tim. Kështu kam vazhduar një kohë, e pastaj prap jam sëmurë rënd me sëmundje të vdekjes. Pastaj kam thënë familjes time të më vendosin në mes të oborit të shtëpisë. Pastaj kam kërkuar musafin, e kam lexuar, e kam ngritur lart dhe jam lutur: O Zot, për nder të shenjtërisë së këtij musafi fisnik, për nder të fjalës tënde, më tej kalo këtë vështirësi dhe më shëro. Për të arritur kulminacionin e mirësisë dhe përsosmërinë e devotshmërisë, Zoti ma pranoi dhe më shëroi. Mirë po pastaj, prap vazhdova siç kam qenë më parë, me lojë, zbavitje, dëfrim dhe mëkate, derisa prap më kaploi kjo sëmundje. I kam thënë familjes të më vendosin në mes të oborrit të shtëpisë siç po më she. Pastaj kërkova mushafin për ta lexuar. Mirë po nuk mund ati shoh shkronja të fare. Atëherë kuptova se Allahu i lartë më dhëruar është i hidhëruar në mua dhe kam ngritur kokën lartë në qiell dhe jam lutur: O Zoti im, për nder të këtij musafi, më te kalo këtë sëmundje dhe më shëro. O sunduesi i qiellit dhe i tokës. Pastaj kam dëgjuar sikur dikush më përshpëriti në vesh: pendohesh për mëkate atëherë kur sëmuresh, e kthehesh prapë në mëkate kur të shërohesh. Prej sa e sa fatkeqësive ke shpëtuar? A nuk ishe frikë se të vjen fundi i shpresave, e ti duke qenë në mëkatet e tua të vazhdueshme? Thot Mensur ibn Amari: për Zotin, por sa dola nga shtëpia e tij, duke i kujtuar vargjet që mi tha, dhe kam arritur te dera kur than: a i vdiq, vëllezër dhe motra, kjo jetë është e përkohshme, bëni vepra të mira, pendohuni me sinqeritet, sepse pendimi është rruga drejt begatisë. Me fëmijën time, shumë vite më të madhe se unë, më lidh një miqësi e ngushtë, saqë ndonjëherë më duket si nëna ime. Edhe pse ajo është e moshuar dhe e shtyrë në mosh, ka një shpirt rinor të admirueshëm. Kur nuk i ndahet buzëqeshja nga fytyra, goja i nxjerrë veç fjalë të ëmbla. Fytyra i rrezaton dhe syt i shkëlqejnë dritë. Ky fakt më shtyu një ditë ta pyes mbi sekretin e këtij shpirti rinor, optimist dhe të dashur. Pasi më dhuroi një buzëqeshje miqësore, e cila buronte nga delgjërsia e zemrës së saj, ajo shtoi: a më premton se nuk do t'ja tregosh kujt tjetër nëse të rrëfehem? Pasi ja dhash fjalën se askush tjetër nuk do e mësoj, ajo filloi të më rrëfej rreth jetës së saj. Para 50 e kusur vitesh, sa po kisha lënë pas fëmirin, dhe ndodhesha në ditët e para të adoleshencës time, siç e quani ju sot. Një ditë, teksa gjendesha në dhomën time, duke luajtur me një vajzë fqinj, vjen nëna dhe më thotë se më kërkoi babai për të biseduar diçka. Babai ka qenë një burr me autoritet dhe rrallëherë ndodhte që të bisedonte me ne fëmijët. Urdhrat dhe kërkesa e tij na mbërrinin nëpërmjet nënës. Kështu, unë i kërkova ndjes shoqes time dhe me vrap vajta tek dhoma ku qëndronte babai. Me të hyrë brenda, ai më kërkoi të vishe me rroba të përshtatshme, pasi kishin ardhur miq në shtëpi. Burrat që ishin në dhomën e miqve ishin daja im, vëllai im i madh, dhe një burr të cilin nuk e njihja, por me të cilin lidha kurorë atë ditë. Nuk ishte vend për pyetje dhe kundërshtime. Unë u la kokën dhe ju binda vullnetit të babait. Disa ditë më vonë, e pash veten në familjen e tim shoqi. Ky kishte qenë pati im. Atje, e pash veten thjesht një shërbëtore e bindur e tim shoqi. Peshën e rëndë që mbanin supet e mia të brishta, e lehtësonte disi dashuria që ndjeja për tim shoq. Por problemi më i madh ishte nëna e burrit, e cila nuk linte rast pa më kritikuar.
çfarë do të bëja dhe si do ta bëja, nuk do i pëlqente. Ndoshta kishte të drejtë. Pasi aso kohe, me të vërtet që nuk dija si t'i bëja punët e shtëpisë. Sa herë jam munduar t'ja ndryshoj mendjen dhe opinionin që kishte krijuar për mua, por ishte e pamundur. Atëherë fillova t'i ankohem tim shoqi për mënyrën si më trajtonte nëna e tij. Por asaj s'kishte ç'të bënte. Vetëm më thoshte se është nëna e tij dhe se ishte detyra ime ta duroj. Tensionimi i marrëdhënieve mes nesh veç thellohej. E gjendur në pikë të hallit, fillova të orvatem, t'i shpëtoj pushtetit të saj. Herë me pjalë, herë duke vepruar të kundërtën e asaj që urdhëronte. Tashmë ishin konsumuar të gjitha mundësitë për normalizim të marrëdhënieve dypalëshe. Sa herë që ja qaja hallin në nëstime, ajo më këshillonte të jem e duruar, saqë fillova ta urrej dhe fjalën durim. Sa kaq, me babanë kisha të pamundur të hapja një bisedë të tillë. Nuk dija ç'të bëj që t'i shpëtoj atij ankthit të tmerrshëm. Një ditë ndodhesha me nënën time në pazar. Ditë të tilla ishin tepër të ralla. Një moment, shfrytëzova angazhimin e nënës për blerjen e disa gjërave dhe unë vetë vajte tek një farmaci barnash popullore. Farmacisti më njihte që kur kisha qenë vogël. Ati ja qapa problemi që kisha me vjerën dhe i kërkova të më jepte një helm që t'ja fusë në ushqim. Pasi u mendua pak, farmacisti më tha: "A më premton se kjo do të mbetet sekret mes nesh dhe se do veprosh sipas këshillës time?" Unë i thash: "Po, patjetër." Mandej farmacisti hyri në një dhomë dhe qëndroi doli me një kuti në dorë. Duke ma drejtuar kutinë më tha: "Kjo është ajo për të cilën ke nevojë. Çdo ditë vendosi pak nga kjo lëndë në ushqim. Helmi do të deportoj në trupin e bjerës tënde në mënyrë të përshkallëzuar dhe jo më njëherë. Ajo nuk duhet të vdesë për njëherë. Pasi kështu të gjithë do të dyshonin tek ti. Kështu do të detyrohesh ta pranosh fajin e përjedhoj do të demaskohem dhe unë, duke humbur gjithçka që kam dërtuar me djersë. Pastaj duhet të bësh kujdes që askush mos dyshoj tek ti. Për këtë duhet të sillesh sa më mirë me vjerën tënde gjatë gjithë kësaj kohe, sikur të ishe nëna jote e vërtetë. Madje sikur të ishte mbretëresh nëse mundesh." Unë e falënderova farmacistin me gjithë zemër dhe u largova për në shtëpi. Isha e vendosur që do të zbatoja një për një këshillat e tij, me qëllim që vjera të vdesë dhe askush të mos dyshoj tek unë. Shejtani e kishte bërë punën e tij, duke më bindur ta heq qafe personin që më kishte nxjerr jetën. Ditët kalonin njëra pas tjetrës, muajt njëri pas tjetrit. Ndërkohë që unë isha bërë shumë e dashur për vjerën. Askush tjetër nuk guxonte të shërbej vjerës time të dashur, por më duhej t'i vendos helmin në pjatën e saj. Kaluan 6 muaj dhe vjera ime, jo që nuk vdiq, por dukej si mos më mirë. Gjatë atyre muajve kishin ndryshuar shumë gjëra mes nesh. Unë e kisha mbytur me falënderime dhe mirënjohje për gjithçka që kishte bërë për mua. Në çdo rast, unë manifestoja një bindje të verbër për gjithçka që më kërkonte ajo, gjë e cila ja kishte ndryshuar opinionin për mua. Tashmë, ajo më trajtonte ndryshe. Më donte më shumë se vajzën e vet dhe asnjëherë nuk dilte vetëm me mua. Sa herë që më prezantonte me ndonjë të afërm, thoshte se kjo për mua ishte nusja më e mirë që një nën mund të uronte për djalin e saj. Pak nga pak, urrëtia dhe mdhepi unë poshtën dhe u thyen nga dashuria e ndërsjellët. Tashmë pjatën e ushqimit i afroja pa lëndën helmuese. Por frika se mos sasia e helmit që i kisha dhënë më parë mund të ndikonte negativisht në shëndetin e saj, më pushtoi zemrën. Pastaj vajta tek farmacisti dhe i kërkova ndihmë që t'ia nxjerrnim sërish helmin që i kishim dhënë, pasi më trajtonte si të isha vajza e saj. Përgjigja e farmacistit ishte shokuese. Ishte si një gotë ujë ftohtë në pikë të vapës. "Mos u shqetëso, bie ime. Lënda që të dhash nuk ishte vetëse një qetësues për dhimbjet e pleqërisë. Helmi i vërtet ishte në këmbështrimin tënd. Ti nuk e kishe pranuar si nën, dhe ajo u shndërrua në një armik. Sa kaq, kur e trajtove me dashuri dhe butësi, ajo ta ktheu me të njëjtën monedhë." Kështu u largua Helmi nga mendja dhe zemra jote. Vetëm me dashuri mund të hiqen helmet e jetës. Morali: motër e dashur dhe bashkëshorte e shenjtë, sillu me njerëzit ashtu siç dëshiron të sillen ata me ty.
sidomos me nënën e bashkëshortit. Ajo është nëna e personit që dashuron dhe me të cilin ke lidhur jetën. Nëse e dashuron bashkëshortin, duhet të duash dhe njerëzit që ai do dhe të gjithë ata që kanë lënë gjurmë në jetën e tij. Mos harro se nëna e tij është ajo që e solli në jetë bashkëshortin tënd. Kushdo që i do njerëzit, do të duhet prej tyre. Zoti dëshiron t'i ndryshoj njerëzit e tjerë nëpërmjet nesh. Mos harro se një ditë edhe ti do të shohësh veten vjerë. Prandaj mbill mirësin, takorrësh atë. Kur mos e harro ajetin, nuk barazohet e mira me të keqen. Të keqen ktheje me të mirë. E atëherë armiku yt do të bëhet më njëherë mik i ngushtë. Kompensimi është prej Zotit të Gjithëmshirshëm. Kujt ia marr dy të dashurit e tij dhe duron, do t'ia kompensojë ata dy me xhenet. Dy të dashurit, domethënë dy sytë e tij. Kujt ia marr ndonjë të dashur nga banorët e kësaj bote, e ai llogarit në shpërblimin nga Allahu, do t'ia zvendçojë atë me xhenet. Për durimtarin që humbi fëmijën në këtë botë, kompensim për këtë humbje të shenjtë ka kopshtin e xhenetit, ku do të qëndroj për gjithmonë. Dhe çmimi i saj është edhe më i shtrenjtë se ajo që ju humb. Mos u mjero, e mos përplas duart në fytyre të bëhesh i dobët për para fatkejsive, se ai që të caktoi të përjetosh këtë dhëmbje është mbi zotruesi xhenetit. Çelësat e kopshteve të saj qëndrojnë në dorën e tij. Shpërblimin ai ta jep, dhe ai ta zvendçon të keqen me të mirë, të lirën me të shtrenjtën. Ju që qëndrua durimtar kundrejt vështirësive, dhimbjeve e të këqijave, që i përballua të gjitha këto tronditje me besimin që kishit në zemrat tuaja, lexoni me vëmendje se çfarë shëndetje do t'ju dhurohet dhe çfarë fjalë do t'ju kushtohet në xhenetin Firdeus. Selamun aleikum. Paqja e Zotit qoftë mbi ju. Me durimin tuaj gjetët shpëtimin. Sa përfundim i lavdishëm është ky vend. Me të vërtetë, jeta e kësaj bote është e shkurtër. Pamja e kësaj gjithësie është e përkohshme. Sado e bukur që të jetë, një ditë ajo do të shkatërrohet dhe do të humbë. Do të zvendçohet me një më të vlefshme, më të bukur, që do të jetë e përhershme. Kjo hapësirë, pasurinë që mban, e ka të pavlerë përballë pasurisë së botës tjetër të amshuar. Andaj, kush përballoi helmet dhe hidhëtinë e kësaj jete, në botën tjetër, shesh përblimin e tij të pakufishëm. E kush u lodh dhe mbeti raskapitur këtu, atje gjen shpëtim të rehatshëm dhe të pafundëm. Kurse të lidhurit ngushtë me këtë të shkurtrën dhe adhuruesit e kënaqësive të saj, mbeten të pangopur, ndaj kur këmbët u aprek zjarri kësaj jete, menjëherë bien poshtë, qëndrojnë nën shqetësime, duke vajtuar momentet e ëmbla që u mbeten pa përjetuar, për arsye se ata kanë vetëm këtë jetë, tjetrën as që duan ta përshkojnë për kafkat e tyre. O ju, që mbi shpina mbartni rëndesën e papërshkruar të kësaj bote, që qëndroni ashtu si jeni dhe si a kundërshtoni peshën, se nuk ju alejon besimi që ushqen durimin, ju përgëzoj me një fitim të sigurt e të përhershëm, dhe ju tregoj se si ju ka ikur gjë nga dora, me pathyeshmërin tuaj, fituat të mirat e përhershme që ekzistojnë në botën tjetër të vërtet. Ai që u godit nga e keqja dhe nuk u rrëzua para saj, le të ecë sy patrëmbur dhe ballë lart mbi muret e së keqes, që ta vrejë rezultatin dhe fundin e saj, se si do t'i dalë. Padyshim, në mur të shoh mirësinë e papërshkruar, që fitoi nëpërmjet durimit. Atëherë vihet ndërmjet tyre një farmuri që ka derë. Brendje e tij është mëshirë, xheneti, e nga ana e jashtme është dënimi, skëtera.